Përshëndetje zonja dhe zotëri, me drejt për drejt këtu në infomagazin Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do jem me ju gjatë minutave në vazhdim. Këto ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Mes Prishtinës dhe në afërsitë policisë, grabitet shtëpia e kryeprokurorit Aleksandr Lumezi. Kryeprokurori dyshon edhe në policinë në po të njëjtën ditë është ndërmarr veprimi për shkarkimin e rojeve policore. Ministria e Drejtësisë shkarkoi 4 zyrtarë të qendrës së paraburgimit në Prizren për rastin e Astrid Deharit, por familja e tij nuk pranon hetime ndërkombëtare, pa u shkarkuar edhe ministrat Dhurata Hoxha dhe Skënder Hyseni. Si ka nisur fushata parazgjedhore në Maqedoni, ku janë shqiptarët në këto zgjedhje parlamentare dhe si pritet dalin ato, sot në pjesën e dytë në infomagazin flet Xhelal Neziri, analist politik nga Shkupi. Në pjesën e studios sot do diskutojmë rreth rastit të Astrid Deharit. Do kemi një debat përsëri në studion e infomagazinës, do jem bashkë me Yll Rugovën, i cili përkrah protestat që po zhvillohen nga aktivistët e shoqërisë civile, dhe Bajrush Morina, që është analist politik dhe themelues i portalit Bota Press. Edicionin e sotëm e nisim me zhvillimet që kanë të bëjnë me fushën e drejtësisë, dhe lajmi i parë se Inspektorati i Ministrisë së Drejtësisë ka suspenduar 4 zyrtarë të qendrës së paraburgimit në Prizren për neglizhencë procedurale lidhur me rastin e vdekjes së Astrid Deharit, që ngjau më 5 nëntor. Ashtu siç ka raportuar Klan Kosova dje, Inspektorati i Ministrisë së Drejtësisë gjatë zbatimit të procedurës së inspektimit me rastin e vdekjes së burgosurit Astrid Deharit ka identifikuar disa neglizhenca procedurale dhe si pasojë e këtyre neglizhencave janë suspenduar ushtruesi i detyrës së drejtorit, një zyrtar korrektues dhe 2 mbikëqyrës. Në komunikatën e dërguar nga Ministria e Drejtësisë thuhet se inspektorati gjatë inspektimit nuk ka gjetur asnjë veprim të institucionit i cili në çfarëdo mënyre do të ishte nxitës apo shkaktar i vdekjes së Deharit. Por pavarësisht një vendimi të tillë, ministres së Drejtësisë Dhurata Hoxha dhe sot ju kërkua dorëheqja nga familja e Astrid Deharit, aktivistit të vetëvendosjes pra që vdiq në burgun e Prizrenit. Prindërit e të ndjerit kanë reaguar pas njoftimit se Hoxha po kërkon hetim ndërkombëtar për vdekjen e të birit të tyre. Në një komunikat për medje, ata janë shfaqur të hapur për këto hetime dhe kanë shkuar lart reputacionin e Scotland Yardit britanik. Por sipas tyre kjo mund të ndodhë vetëm pas largimit nga detyra e ministres Hoxha, si dhe të ministrit të punëve të brendshme Skënder Hyseni, e po ashtu edhe ndërprerjes së hetime nga prokurorët Metush Biraj e Syl Hoxha, që siç thonë ata në konflikt interesi mes vete. Dhe komunikimi i fundit nga ambasada britanike dhënë për portalin Gazeta Express është se ata nuk janë ndjerë të gatshëm në fakt për të marrë përsipër një hetim, për arsye se nuk bëhet fjalë për shtetasit britanik, pra një komunikim që ka ardhur së fundmi i bërë nëpërmjet një përgjigje me shkrim për portalin në fjalë. Ne vjojmë tutje dhe flasim për kryeprokurorin e shtetit Aleksandr Lumezit, cilit i është grabitur shtëpia në orët e hershme të mëngjesit të sotëm. Rasti është konfirmuar nga policia e rajonit të Prishtinës, duke u cilësuar kështu si vjedhje e rëndë. Kryeprokurori i shtetit fillimisht ka deklaruar për portalin Insideri se këtë vjedhje cilëson si shumë të dyshimt. Ai nuk po beson që personat që janë futur në shtëpi kanë patur qëllim vjedhjen, por kanë kërkuar diçka tjetër që mund të lidhet me punën e tij. Nëse kryeprokurori i futet dikush në shtëpi në kohën që ruhet nga policia, kjo është shumë e dyshimt, ka thënë ai. Në një njoftim për mediat policisë thuhet se menjëherë pas marrjes së informatë, njësitet e nevojshme policore kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe aktualisht janë duke hetuar për ndryshimin e të gjitha rrethanave që kanë të bëjnë me rastin, po ashtu edhe janë suspenduar zyrtarët policorë të cilët ishin në përkujdesje të kryeprokurorit të shtetit Aleksandr Lumezit. Me drejtësi besim edhe më tutja zemsylës i është vazhduar paraburgimi edhe për 2 muaj. Lajmin për Klan Kosovën e ka konfirmuar avokati i Sylës Tom Gashi, që ka thënë se ka dërguar ankesën në gjykatën e apelit. Syla tash në bazë të aktvendimit të ri do të vazhdojë të jetë në paraburgim deri më 18 janar 2018.
2018. Ai është i akuzuar se ka udhëhequr një grup kriminal prej 38 veta, kurse rasti njihet si rasti Toka. Nërkohë ne flasim dhe më tutje për drejtësi, por merremi me krerët e sistemit të drejtësisë nisur nga Ministria e Drejtësisë Dhurata Hoxha, por natyrisht edhe pjesa e Këshillit Gjyqësor dhe më në krye me presidentin e Kosovës, Hashim Thaqit, si kanë iniciuar ndryshimin dhe plotësimin e kodit penal dhe të procedurës penale, gjë që e kishte premtuar më herët presidenti i Kosovës Hashim Thaqi. Ty u bën me dije edhe ndryshimet konkrete, cilat janë ato, ne marrim vesh ka kjo kronike Lindita Dedinsës. Inicimin e ndryshimit dhe plotësimin e kodit penal dhe atë të procedurës penale, presidenti Hashim Thaqi e kishte premtuar që kur mori detyrën. Mu për këto ndryshime Thaqi ftoi mekanizmat e drejtësisë në një takim të përbashkët. Presidenti Thaqi me këtë rast tha se zotimi i tij ishte për funksionim sa më të mirë të legjislacionit të drejtësisë penale, për të eliminuar zbrastirat ligjore dhe për të fuqizuar ligjet. Ne të gjithë jemi dëshmitar të ndryshimeve dhe rrezikeve globale, me të cilat po përballet e gjithë botën dhe të cilave edhe Kosova nuk është imune. Rreziqet e tilla të përmasave globale, siç janë terrorizmi dhe krimi organizuar, kërkojnë infrastrukturë ligjore më të fuqishme në funksion të lehtësimit të punës së institucioneve zbatuese që të luftojnë këto dukuri negative. Nevojën e rishikimit të kodit penal dhe procedurës penale e paraqiti edhe Ministria e Drejtësisë Dhurata Hoxha, e cila tregoi edhe objektivat që synohen të arrihen. Avancimi më tejshëm i legjislacionit të kësaj fushë, përgjithsisht me fokus rishikimi i dispozitave që i referohen korrupsionit dhe krimit të organizuar, adresimi i sfidave apo vështirësive që kanë hasur organet e zbatimit të legjislacionit penal, si dhe adresimi të gjeturave nga raporti i progresit të Komisionit Evropian. Propozime konkrete për ndryshimin e legjislacionit penal dha kryesuesi i Këshillit Gjyqësor të Kosovës Nehat Idrizi. Zbatimin e praktik ndërvitje i ligjeve materiale dhe procedurale ka rezultuar në evidentimin e disa mangësive, përmirësimit të cilave është pothuajse i domosdoshëm. Ndërkaq prokurori Besim Kelmendi, që këtu ishte në vend të kryeprokurorit të shtetit Aleksandr Lumezit, veçoi ndryshimet të konfiskimi i pasurisë. Ne do të insistojmë që në kodin penal të futet ose të kthehet një propozim që ishte në vitin 2012 për konfiskimin e pasurisë të gjithë atyre personave të cilët nuk janë në gjendje të tregojnë origjinën e pasurisë. Sikur këtë ta kthejmë dhe ta kemi në kodin tonë, atëherë do të kishim një luftim të suksesshëm, jo vetëm të korrupsionit, por edhe vepra të tjera penale, siç është krimet e luftës, terrorizmi dhe çdo vepër tjetër penale që ka sjellur një përfitim të kundërligjshëm të pasurisë. Presidenti i vendit inkurajoi Ministrinë e Drejtësisë si organizatore e ndryshimeve që të ketë koordinim maksimal, që ndryshimet legjislative të jenë të thella, gjithëpërfshirëse dhe të jenë të zbatueshme në praktikë. Integrimin e gjykatësve prokurorëve sërbë në sistemin e drejtësisë të Kosovës e presin mbi 80.000 lëndë të pasgjidhura, mirë po kjo nuk do të ndodhë si vjetë, sipas avokatëve dhe përfaqësuesve të Qendrës për Kulturë Demokratike në Verit të Mitrovicës. Në një debat i cili është organizuar në Verit të Mitrovicës për kitazi me funksionimin e sistemit të drejtësisë të Kosovë, është folur në veçanti për shumë lëndë të vjetruara, si dhe për lëndët e pasgjidhura nga gjykatat në Verit të Mitrovicës. Lëndët janë transferuar në Vushtrri, ku aktualisht është duke funksionuar gjykata dhe prokuroria themelore e Mitrovicës. Pjesëmarrësit në debat kanë thënë se vetëm në Veri të Mitrovicës janë mbi 80.000 lëndë të pasgjidhura, ndërsa në gjithë Kosovën janë mbi 500.000 të tilla. E në Prishtinë janë certifikuar 100 zyrtarë të auditimit. Auditori i përgjithshëm Besnik Osmani ka thënë se me këtë po shënohet edhe kurorëzimi i suksesshëm i një programi të specializuar të auditimit. Osmani ka thënë se performanca e këtyre auditorëve do të ndikojë në përmirësimin e raporteve si dhe mbikëqyrjen e institucioneve. Në këtë ceremoni mori pjesë edhe presidenti i shtetit Hashim Thaqi, i cili deklaroi se ky është një institucion jashtëzakonisht i rëndësishëm që garanton transparencën e parasë publike. Raportet vjetore janë dokumenti i vlefshëm dhe pres që institucionet qendrore dhe komunat të marrin seriozisht rekomandimet e auditorit dhe të zbatojnë në praktikë, ka deklaruar kështu Thaqi. Certifikimi i këtyre zyrtarëve sipas tij është lajm i keq për ata që nuk respektojnë rregullat.
dhe keqpërdorin paranë publike. Ndërkohë, koalicioni organizata për mbrojtjen e fëmijëve ka prezantuar sot indeksin për mbrojtjen e fëmijëve ku shfaqen të dhëna shqetësuese e në këtë prezentim ka marrë pjesë dhe kryeministri i Kosovës, Isa Mustafa, dhe aty thira kryesore ishte që të bëhet më shumë sidomos për fëmijët me aftësi të kufizuara. Ne ndjekim detajet në vazhdim. Kosova ka legjislacion të mirë për mbrojtjen e fëmijëve, mirë po zbatimi nuk është në nivelin e duhur. Këtë po e tregon një hulumtim i realizuar nga koalicioni organizatave jo qeveritare për mbrojtjen e fëmijëve. Të gjeturat tjera të përmbledhura në indeksin për mbrojtjen e fëmijëve që u lansua të martën, i prezentoi menaxherja e programit KONF Kleviz Vaçari. Në kapacitete që ndron më keq Kosova, nëse shikojmë në grafik, dhe llogaridhënia është më mirë se sa niveli i kapaciteteve të ofruesve shërbime. Pavarësisht kësaj, kryeministri i vendit Isa Mustafa po thotë se të drejtat e fëmijëve janë prioritet në agjendën e qeverisë. Ne kemi vlerësuar se investimin në fëmijë duke përfshirë investimet në mbrojtjen e shëndetit, ushqyeshmërinë, zhvillimin e sistemit edukativ arsimor dhe investimin e drejt për drejt në të ardhmen, mirëqenien e shoqërisë dhe në zhvillimin ekonomik, social dhe të përgjithshëm shoqëror është një çështje që ne duhet bashkërisht ta çojmë përpara. E që të ndërtojnë kapacitete më të mira sa i përket mbrojtjes së fëmijës, qeveritaret kosovar po i inkurajon edhe ambasadorja e Gjermanisë, Angelika Vic. Ende ka mjaft fusha ku Kosova duhet të përmirësojë mbrojtjen e fëmijëve dhe ligjet e strategjisë tashmë duhet të transferohen në veprime se çdo herë kur dështohet të mbrojt një fëmijë, dështon edhe shoqëria. Indeksi i prezantuar është zhvilluar në 9 shtete dhe ofron një qasje krahasuese të dhënave. Aty del se Kosova duhet të ndërhyjë menjëherë në fushën e fëmijëve me aftësi të kufizuara dhe ata të cilët punojnë punë të rënda. Ndërkaq progres thuhet se është arritur te mbrojtja e fëmijëve pa përkujdes prindëror. Dhe kthehemi edhe një herë presidentit të vendit Hashim Thaçi, i cili pritet të udhtojë për në Madagaskar për të marrë pjesë në samitin e organizatës ndërkombëtare të frankofonisë. Aty pritet jetë edhe shefi i diplomacisë serbe Ivica Dačić, i cili sipas komunikatës së ministrisë, të cilën e drejton, do të përpiqet pengojë njohjet e reja për shtetin e Kosovës. Në samitin e Madagaskarit, që nuk ka njohur ende pavarësinë e Kosovës, do të marrin pjesë delegacione nga 80 vende anëtare dhe vëzhguese. Ky grup i shteteve përbën 1/3 e vendeve anëtare të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, që shfrytëzojnë gjuhën frënge si gjuhë kombëtare, zyrtare dhe gjuhë të komunikimit të ndërkombëtar. Ministria e Jashtme e Kosovës e ka caktuar Sy Lukshinin si zëvendësues të përkohshëm të ish ambasadorit kosovar në Tiranë, Ramiz Ladrovcit. Lukshini aktualisht ka pozitën ministër këshilltar dhe do të shkojë në kryeqytetin e Shqipërisë pas dorëheqjes së ambasadorit që la këtë postë për të kandiduar për kryetar të Drenasit nga Partia Demokratike e Kosovës. Ambasadori amerikan në Serbi, Kyle Scott, ka thënë se nuk pritet që të ndryshojë në mënyrë të konsiderueshme qëndrimi i Shteteve të Bashkuara ndaj rajonit pas fitores Donald Trump në zgjedhjet presidenciale. Sipas tij, Shtetet e Bashkuara nuk do të ndryshojnë politikën e saj ndaj Kosovës, sepse siç tha ai, nuk ka asnjë tregues se një gjë e tillë do të ndodhë. Kur bëhet fjalë për Serbinë, Scott theksoi se fokusi do të jetë në përparimin e mëtejshëm të vendit, rritjen ekonomike si dhe në mbështetjen e rrugës evropiane. Këto komente diplomati Scott i bëri në konferencën organizuar nga Oda Ekonomike Amerikane në Serbi, ku diskutuan rezultatet e zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me qëllim të përmirësimit të komunikimit ndërmjet qytetarit dhe komunës, është administrata komunale e Prishtinës e cila ka lansuar një platformë të re digjitale, platforma digitale.com, për të marrë vërejtjet dhe sugjerimet e qytetarëve lidhur me zhvillimet në kryeqytet. Arbresha Fazliu. Një mundësi të re kanë qytetarët e Prishtinës për të komunikuar me komunarët që nga e marta. Ata përmes kësaj platforme do të mund t'i paraqesin vërejtjet, propozimet apo edhe kërkesat e tyre që kanë të bëjnë me projekte të ndryshme të kryeqytetit.
Webfaqja që u mundson këtë komunikim është platforma digjitale.com. Kjo platformë digjitale online e ngrit të dukshëm transparencën edhe pjesëmarrjen publike të qytetarëve, sikurse edhe pjesëmarrjen e qytetarëve në vendimmarrje, që është shumë e rëndësishme ne. Me thonë luni fa roli të tubimeve publike, cilat ne i organizojmë, por që kjo do të jetë në mënyrë të digitalizuar. E kryetari komunës së Prishtinës Shpend Ahmeti po thotë se pavarësisht lansimit të kësaj platforme, debatet publike me qytetar do të vazhdojnë si më parë. Na e lehtëson sepse e shton një mjet të tjetër të komunikimit për adresimin e problemeve. Domethënë qytetarët e lagjës do të mund të adresojnë problemet lagjës, do të mund të votojnë. Këtë ideja është që në një të ardhme të shkojmë drejt edhe buxhetit pjesëmarrës, që do të thotë se t'i pyesim sa më shumë qytetarët për prioritetet e lagjës. E ai që ndihmoi funksionalizimin e kësaj platforme, drejtori i Departamentit të Demokratizimit në OSBE, Christopher Tosh, u shpreh i kënaqur me bashkëpunimin që pati me komunën e Prishtinës. Ai premtoi ndihmë edhe në projektet e ardhme për kryeqytetin. Shkojmë me lajmet nga arena ndërkombëtare, fokusohemi në zhvillimin e Shtetit të Bashkuara të Amerikës, i ku është regjistruar një aksident të komunikacionit që ka shkaktuar vdekjen e 6 fëmijëve. Ne ndjekim detajet. Disa nga fëmijët që po barteshin me këtë autobus nuk u kthyen të gjallë në shtëpi. Kjo pasi ai u aksidentua rënd pas ditën e së hënës në Chattanooga të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ky aksident la të vdekur të paktën 6 fëmijë të moshës 5 deri në 10 vjeç pasi humbi kontrollin e doli nga rruga. Shumë të tjerë mbetën të lënduar. E shoferi autobusit Jonathan Walker, 24 vjeçar, u arrestua dhe përballet me 5 akuza për vrasje me automjet, rrezikim të pamatur dhe akuza të ngasjes së pakujdesshme. Sipas autoriteteve, shpejtësia ka kontribuar në aksidentin i cili ndodhi pas orës 16 me orën lokale. Ende nuk dihet se sa nxënës ishin gjithsej në autobusin i cili zakonisht bar 35 pasagjer. Ekipet e shpëtimit po vazhdojnë të kërkojnë mes ronojave të autobusit për ndonjë nxënës tjetër. Hetuesit federal të transportit janë angazhuar për të hetuar rreth aksidentit, ndërkaq zyrtarët e shkollës nuk kishin pasur asnjëherë ankesa të paraqitura nga prindërit ndaj shoferit. Për rastin e Asrit Deharit debatojmë edhe sot në studio në Info Magazinës. Pas pak dojmë bashkë me zotin Rugova dhe zotin Bajrush Morina. Ju rikujtoj se mund në shkruani komente drejt për së drejti në live streaming që jemi, në transmitimin e drejt për drejt, pra në Facebook, por edhe në KlanKosova.tv, në web faqen zyrtare, natyrisht shqetësimet, por edhe pyetjet tuaja konkrete, unë i mirë pres në këtë debat të Info Magazinës. Pas spoteve publicitare, do rikthehemi me pjesën e debatit, që ndroni edhe më tutje me Info Magazinë. Magazinës ju rikujtoj jemi drejt për drejt edhe në Facebook, edhe në KlanKosova.tv. Edhe sot flasim për zhvillimin që ka tronditur opinionin publik dhe që ende nuk ka gjetur një përfundim, të paktën nëse i referohemi një palë që është familja, pa dyshim, por edhe nëse flasim për drejtësi, për arsye se nuk është mbyllur rasti i Asrit Deharit. Sot jam bashkë me Yll Rugovën, nga krajimi djathtë. Yll Rugova është bashkangjitur protestave nga organizatat e shoqërisë civile, nga aktivistët e shoqërisë civile, pra si një aktivist i shoqërisë civile, po kërkon drejtësi për Asrit Deharit. Zoti Rugova, mirë se erdhe në studio. Mirë se dëgjoj, faleminderit për ftesën. Bajrush Morina nga krajimi Majt, që nuk e kemi dëgjuar një qendrim lidhur me këtë, për arsye se ka qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por po i dhe mirë se erdhe në studio në Info Magazinës, natyrisht këtu do e kemi si platformë për të shpalosur edhe qendrimin tuaj. Mirë se erdhe, zoti Morina. Faleminderit për ftesën. Zoti Rugova, po nis me juve, ka patur sot një aksion konkret të Ministrisë së Drejtësisë, ajo është shkarkimi 4 zyrtarëve të qendrës së paraburgimit
në Prizren? Apo vendoset drejtësia në vend me këtë, po që kështu me këtë ndërmarrje të institucionit Ministrisë së Drejtësisë ose jo? Ky veprim nga Ministria është dashur me ndodh në ditën e parë. Do të thonë një orë mas rastit do dashur me ndodh ky shkarkim. Normal, me njëherë pas kësaj ish dashur vetë Ministria me u dërheq, është akt normal, do të thonë, në një shtet. Kësi lloj neglizhence, kësi lloj, do të thonë, kjo është krim, do të thonë, totalisht krim, kësi lloj krimi natyrisht që duhet me pas përgjegjës edhe në pozitat më të larta të shtetit. Me këto, po më duket këta po mundohen, do të thonë, qeveria edhe Ministria e Drejtësisë po mundohet me gjetë një scapegoat. Pe din termin scapegoat në anglisht? Jo, nuk po e di për arsye se shumë shikues mund mos ta dinë. Po mirë, scapegoat është do të thotë ideja kur ti gjen një fajtor tjetër me cilin mundosh me hek fajin prej vetës. Pak a shumë kjo po ndodh sot edhe me ministrën Durata Hoxha, e cila absolutisht ish dashur me u dorëheq. Ajo po mundohet me hek fajin prej vetës tu e shkarku një pjesë njerëzve, cilët po ashtu o dashur me shkarku, po nuk është që janë të rëndësishëm në zinxhirin e vendimarrjes. Po mirë, zoti Rugova, nuk është mirë të përfundojnë në fakt hetimet dhe dijet në fakt se çfarë ka ndodhur më saktësisht për rastin e Astivit që të ketë ndërmarrje ose të ketë mbase dorëheqje edhe në funksione më të larta nëse po them përgjegjësia duhet të dalë atyre. Është një tendencë që krejt ky rast me u kthy në këtë momentin, me thonë, i cili nashta nuk është as i rëndësishëm, të çka ka ndodhur aty, pse ka vdek Astrid Dehari. Nuk është me rëndësi pse ka vdek Astrid Dehari. Me rëndësi është pse ka qenë ai në burg aty. Vetë fakti që ka qenë në burg, në mënyrë totalisht kontraverse, nuk ka pas gjykim për to, ai ka qenë aty për një akuzë të terrorizmit, që është absurde, edhe totalisht akuzë politike, ai ka qenë në burg për shkaqe politike edhe aty e ka përfundu jetën. Nuk janë me rëndësi këto detale tjera, shetimet ato nuk janë me rëndësi. Me rëndësi është që një djalosh i cili ka hyrë në burg për arsye politike ka vdek në burg, për shkak të neglizhencës së shtetit. Neglizhenca në këtë rast është më e pakta që mund me thonë. Mundet me qenë, nëse hetimet përfundojnë, mundet me përfundu që ndoshta ka qenë diçka edhe më shumë se kaq. Kështu që vetëm për neglizhencë ministra është dashur me ndorëheqje, e mos flasim për më shumë. Zoti Morina, po drejtoj debatin nga ana juaj dhe po nisin në fakt me zhvillimin e fundit, me shkarkimin e zyrtarëve nga Ministria e Drejtësisë. 4 zyrtarë janë veç më të shkarkuar për rastin e Astrid Dehari, ndërkohë që ende nuk është përmbyllur hetimi përfundimtar. Opinioni juaj në fakt, nëse ka nisur drejtësia të vihet në vend ose jo? Dorëheqjet nuk e ringjallin të ndjerin Astrid Dehari dhe dorëheqjet nuk e heqin dhembjen e familjes Dehari për humbjen e djalit të tyre. Për mua ka 2 përgjegjësi në rastin konkret, është përgjegjësia institucionale dhe përgjegjësia politike. Përgjegjësia institucionale bie mbi shtetin, mbi qeverinë, mbi digasteret e qeverisë Kosovës që merren me sigurinë dhe me drejtësinë e gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës, ndërkaq përgjegjësia politike bie mbi lëvizjen vetëvendosje. Kur them përgjegjësia institucionale bie mbi shtetin, kam parasysh faktin se shteti është përgjegjës për sigurinë e qytetarëve të Kosovës në shtëpi, në punë, në rrugë, por është përgjegjës për sigurinë e qytetarëve edhe të atyre që mbahen në institucionet e korrekcisë apo në burg. Në këtë kuadër, fajtor kryesor për vdekjen ose vrasjen ose vetvrasjen e Astrid Deharit është shteti, janë digasteret, ndërkaq dorëheqjet as pak nuk e zbusin, nuk e zbardhin drejtësinë, nuk e shërojnë këtë dhembje kaq të madhe, as te familja e as te opinioni. Për shkak se konsideroj se mbi gjitha familja, por edhe opinioni i gjerë, është i shqetësuar me fatkeqësinë e Astrid Deharit, e mbi gjitha edhe familja është e shqetësuar për shkak se, por ju rikujtoj, brenda 2 viteve kjo familje ka humbur 2 djemë të ri dhe është shumë e vërtetë. Përgjegjësia politike bie mbi lëvizjen vetëvendosje për faktin se kjo parti politike po mundohet që fatkeqësinë e familjes dhe fatkeqësinë e Astridit ta kapitalizoj për interesa politike. Unë po e marr vetëm një shembull, po ju rikujtoj. E keni parë konferencën për shtyp të familjes Dehari.
Dhe a keni parë veshtrimin aq trept policor të Dardan Molliçajt, sikur me veshtrimin e tij dëshironte të insistonte ose tuajmë punonte mendimet edhe nanës edhe babait të Astritit. Kjo është tepër e dhëmshme dhe është fatkeqësi më shumë se sa analizuas këtë zoti Morina? Për shkak se për këtë duhet kapacitete shumë shtesë të ketë. Astrit, jo, unë kam jetu sepse kam qenë korrent dhe natyrisht se edhe për nga natyra profesionit tim, por edhe mundësia e komunikimit përditshëm tashmë është bashkëkohore, unë kam jetu dhe kam bashkëndje dhembjen e Astrit Deharit, prandaj po them, po e përsëris, se përgjegjësia institucionale është mbi shtetin. Qeveria ka gisht dhe ka dorë për fatin dhe për fatkeqësinë dhe për vdekjen e Astrit Deharit, ndërkaq Lëvizja Vetëvendosi ka përgjegjësi politike për shkak se e ka provoku politikisht opinionin për interesa të pastra politike. Nuk Astrit Dehari... Ema dhe babai Astrit Dehari, cilët ishin... Nuk... Ema dhe Astrit... Ishin aktivist duket në pamjen komunikimin që kanë padur, edhe ata kanë dalë në konferencë për media dhe kanë komunikuar drejt për drejt me opinionin publik dhe kanë kërkuar një përgjegjësi. Duket se edhe ata janë aktivistë sigurisht, unë nuk po merrem nuk po merrem me nuk i kanë detyruar askush. Paktën sipas komunikimit të tyre. Nuk po merrem me veprimet dhe deklarimet e familjarëve sepse ata kanë dhembje. Unë po merrem me vetë një gjë. Lëvizja Vetëvendosje po tenton se kjo dhembje nuk është vetëm edhe aktivistëve të vetëvendosjes dhe dhembja për Astritin nuk është vetëm edhe të grupit të protestuesve. Fatkeqësia e Astrit Deharit është fatkeqësi e përgjithshme e opinionit. Unë kam takuar edhe jam shumë i sigurt se pothuajse të gjithë shqiptarët që kanë dëgjuar për këtë rast, të gjitha partive politike, sepse nuk po du me bë dallime politike, të gjitha vendeve, edhe në Kosovë, edhe jashtë Kosovës, edhe në diasporë, edhe në Amerikë, je kanë qenë shqetësuar dhe shqetësimi i tyre kryesor, në takimet në çdo bisedë, ata kishin pikërisht çka po ndodh, a është e mundshme, pa pretenduar të japin gjykime se ka bërë vetvrasje apo e ka vrarë shteti. Pra, unë po flas për fatkeqësinë e familjes Dehari e mbi gjitha për humbjen e jetës së një të riu. Kjo është fatkeqësia më e madhe. Pastaj, përgjegjësia e shtetit dhe poenat politik të vetëvendosjes janë krejtësisht absurde dhe as pak nuk janë të ndershme, as institucionalisht, as politikisht që thuhen këtë kohë. Kur ende hetimet përfundimisht nuk kanë përfunduar dhe kur pritet që patjetër të zbardhet se cili ka qenë fakt, cila është e vërteta e jetës së Astrit Deharit. Unë, përfundim të them dy fjalë, unë nuk besoj as në qeverinë e Kosovës, nuk besoj as në interpretimin politik të Lëvizjes Vetëvendosje. Unë besoj në Zot dhe vetëm Zoti dhe Astrit Dehari e dinë të vërtetën e fatit e tij atë. Një po janë qytetarët e Kosovës edhe më shumë se kaq që po interesohen për të patur një drejtësi për ditur të vërtetën. Zoti Rugova, apo po e quaj kështu politikisht apo tentohet në fakt të nxirret në një konotacion tjetër për të përfituar poena, ashtu siç po pretendon zoti Morina në këtë analizë. Kundërta, po ka një tendencë me u depolitizu kjo situatë, sepse po tentohet që me u kthy në një tragjedi, domethënë të përgjithshme thosë është tragjedi e përgjithshme. Është tragjedi, po jo e këtij lloji, për shembull, ka ndodhur një aksident edhe tash dikush po e shfrytëzon rastin. Jo, ai djalosh, më fal se ju ndëgjova, ka hyrë në burg për shkaqe politike, domethënë për politikë ditore të subjekteve politike. Ju ka interesu me inskenu me siguri një sulm terrorist ndaj institucioneve, i kanë shtim burg disa aktivista dhe ata njëri prej tyre tash ka përfunduar i vdekur. Domethënë, në rast i tillë nuk i zhdosht vetëm bile tash peqoj edhe më lart, nuk i zhdosht vetëm ministrja. Na pe dim që krejt kjo qeveri është e kolbër. A mendoni se dorëheqja e ministres e zbut dhembjen dhe e zbardh vërtetën e fatit? Unë e di që mas parim ministrja nuk kërkesa për dorëheqje është më tepër kërkesë politike. Mos e politizoni fatkeqësinë e familjes Dehari, ju lutem. Nuk ngushëllohet familja Dehari me dorëheqjen e ministres, madje edhe të kryeministrit. Familja Dehari kërkon të vërtetën e fatit të djalit saj. Dehari ka hyrë për arsye politike. Ai ka jap jetën për arsye politike. Ajo është interpretim politik, jo, nuk është vërtet. Mos e politizoj, mos lutem. Ai ka hyrë në burg për arsye politike. Ai ka hyrë në burg sepse ka pas vetëm që mujmë na me bë, si bashk
kombas ti, si bashkëqytetar ti, është me lyp drejtësi për ta, me lyp dorëheqjen, jo veç të ministrës, të krejt kësaj qeverie. Drejtësi po kërkojnë gjithë në fakt, në një situatë tillë. Edhe ministra po kërkon drejtësi. Edhe zoti Morina. Ministra, edhe u dhani një opsion. Ju për kërkoni drejtësi politike, unë po të kërkoj dhe pjesa dërmuese e krejt opinionit për kërkojnë drejtësi për fatin e të ndjerit opinionit kur kush prej neve nuk e ka. Unë më me fol për vete. Mos folni politikisht bre. Mos folni nga me mengjyrime politike. Secila prej këtyre situatave është politike. Domethënë, kjo situatë në cilën jemi sot ka ndodhur për shkaqe politike. Ne kemi subjektet politike, të cilat për interesa personale e kanë qenë djalin në burg, i cili ka përfunduar tash i vdekur. Domethënë, kjo është krye këput politike, edhe na nuk kemi zgjidhje tjetër. Prandaj po them përgjegjësia është e shtetit. Kjo është një moment i cili na kfill krejtve neve, domethënë për situatën në cilën jemi. Domethënë na prandaj po kërkojmë drejtësi. Kemi kërkuar drejtësi edhe për raste tjera, na po shohim që qeveria aktuale ka pas keq përdorime një mas një, po që kjo është një prej rasteve që krejtve po na kfill. Edhe po mbuket po na bashkon në çet mirë drejtësi, edhe hetim ndërkombëtar u kërkua edhe në një situatë të tillë përmend ideja e autoriteteve britanike. Hajde që ta themi më shqip, në fakt, Scotland Yardin. Si mundësi që të ndërhyjë dhe të hetoj. Ishin familjarët që të thanë në fakt sot se nuk pranojnë hetimin ndërkombëtar pa patur llogaridhënie nga ministrja Hoxha, por edhe nga ministri Skënder Hyseni në fakt. A është kjo pak a shumë me një farë forme, një deklarat që nxjerrën sipërfaqe një hezitim fakt edhe për ditur të vërtetën. Në një situatë tillë zoti Rugova, gjithë janë të interesuar të ketë drejtësi. Pse mos lejohen autoritetet ndërkombëtare të vinë dhe ta hetojnë? Kushtim që është edhe ma herët duhet me undo situata dhe rasti i Astrid Deharit në dy rafshe. Është domethënë rafshi i çka ka ndodhur në Qeli, për cilën kërkohet hetimi i Scotland Yardit, po, sepse na intereson me ditë, domethënë a ka qenë vrasje, prej kujt është vrarë, çysh është vrarë, krejt kjo është informatë shumë e rëndësishme. Po pa marrë parasysh kësaj, mbetet fakti që Astrid Dehari ka qenë në burg për 68 ditë, gjykim për to nuk ka pas, domethënë ai ka qenë aty në mënyrë shumë çuditshme, edhe ka qenë për arsye politike. Domethënë kjo mbetet, nuk po humbet kjo. Kështu që për çdo duhet me dhënë ndërheqje ministria e drejtësisë, edhe duhet me dhënë ndërheqje ministri i punëve të brendshme. Normal. Kështu që këto janë dy gjëra ndryshme. Tash për Scotland Yard po, krejt jemi të interesuar me pas hetim, po para që asoj, gjithësisht duhet me pas llogaridhënie në nivel më të lartë. Unë mendoj se as kokat ose postet e ministres, të dy ministrave, madje as edhe vetë qeveria, edhe rënia e krejt qeverisë, nuk e shëron plagën e familjes Dehari dhe nuk e zbart të vërtetën e vdekjes, vrasjes apo të vetë vrasjes e Astrid Deharit. E vërteta është shumë e dhimbshme. Por shqetësimi im dhe pjesës dërmuese e opinionit nuk ka të bëjë me postet dhe karriket e ministres, as edhe të ministrit policisë, as drejtësisë. E vërteta është pse ka ndodhur kjo vrasje dhe pse ky djalë i ri sot nuk është mesin ton. Politikisht është e drejtë e tij secili ta kemi opinionin ton politik. Por ai ka vdekur dhe mbi fatkeqësinë e Astrid Deharit dhe mbi fatkeqësinë e familjes Dehari, ne po ndërtojmë ose po mbrojmë poste politike një në anë, ose po ndërtojmë karriera dhe pojena politik. Ky është shqetësimi im. Pra, është shqetësimi im për shkak se institucionet po e ruajnë postet e tyre, ndërkaq partia politike, siç është Lëvizja Vetëvendosje, po keq përdor këtë fatkeqësi të këtij djali të ri, fundit nga ambasadori britanik Rory O'Connell është që të drejtohen Uleksit në fakt, sepse Britania e Madhe nuk do merret me një çështje të tillë. Dhe është si mekanizëm e Uleksit për të ndërmarrë. Kush do qofshin këta ekspert ose këta ndërkombëtar apo vendor, edhe nëse zbardhet e vërteta e Astrid Deharit, edhe nëse ka qenë vetvrasje, pra përgjegjësia mbetet. Pse ka bërë ai djalë vetvrasje? Edhe nëse ka bërë vrasje, nëse e kanë vrarë, prapë mbetet përgjegjësia pse e kanë vrarë. Pra, nuk ngushëllohet familja, nuk ringjallet Astriti dhe kjo është me dhëmshmja. Ndërkaq e vërteta e fatit, e fatkeqësisë në fakt, se s'është fataj, e fatkeqësisë Astrid Deharit duhet patjetër të bëhet jo për pojena politik të vetëvendosjes, por për shkak
të familjes Dehari. Sepse mbi gjitha, familja Dehari ka humbë djalin dhe, që është me edhe më shme po përsëris, ka humbë brenda një periudhe shumë të shkurtë 2 djemë. Po, është diskutot, ajo, dhimbje shumë e madhe. Ju thoni po janë atë politikë të lëvizjes vetëvendosi, por janë edhe aktivistë shoqërisë civile, cilë nuk janë pjesë e lëvizjes, cilë po dalin dhe po bëjnë nuk janë vetëm diçka, mos ta zvoglojmë. Me shtu se tash ti ki interesa kush e di pse me sulmu vetëvendosin, po çka me bën atjerë, ka plot tjerë, për shembull, ka mendoni se lidhje me vetëvendosin që janë pjesë e këtij grupit që a mendoni se grupi ju i prej 10-15 vetave jeni të vetmit ju ata që kërkoni drejtësi për Stek Dehari? Listë, për shembull, keni listë në cilën veç ta përmeni, keni më shumë se 100 veta që nënshkru, po më falë, veç ta përfundoj, edhe pat plot tjerë që thonë se si jemi edhe na. Jo 1000. Krejt Kosova është mrapa. Jo 100.000. Po janë 2 milion shqiptarë të Kosovës dhe janë 7 milion kudo qoftë që kërkojnë drejtësi dhe nuk jeni vetëm ju. Mos i merrni këto përgjegjësinë, se jeni shumë pak, 15 veta. Është e dhëmshme kur shoh vetëm 15 veta që protestojnë për Stek Deharin. Janë 7.000 gjithë shqiptarët, kudo që janë, dhe unë s'po përmend shifra. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk i ka po protesta. Mirë, deshmi 7.000 keni qenë. Nuk i ka po protesta. 7.000. I kam pa. Mirë, tash. Mirë 7.000. Ju mendoni se vetëm 7.000 veta shqetësohen për fatin e Stek Deharit, ose ju mendoni se vetëm ju që keni qenë në shesh ose në protesta, vetëm ju keni shqetësim? Mos lutem. Tash ti po ndron argumentin, jo s'po ndroj, unë po ta them, vetëvendosja ka përgjegjësi politike. Ndërkaq përgjegjësi dhe dhembje për Stek Deharin po ndjejnë të gjithë shqiptarët. Prandaj as ju si grup, e as lëvizja vetëvendosje si parti politike, mos tentoni të përfitoni, mos tentoni që të bëni lajm për media dhe mos tentoni që të bëni parolla politike në shesh dhe të keqpërdorni dhembjen e familjes Deharit. Nëse ju ka mbet, nëse juve ju ka mbet, zoti Rugova, ju po bëni parolla politike në shesh, në fakt, po e bëni këtë. Për çfarë? Cilat janë ato parolla? Po pretendon zoti Morina në raport me... Po bëjnë lajm politik, po bëjnë lajm politik për media dhe po i ftojnë kamerat që dalin mbrëmje në televizor. Dhe në mbrëmje, kur ju të gjithë shkoni në shtëpi dhe shishoni se cila televizion ka raportu më mirë, keni pastaj vërejtjet e juja, po flasi gazetar tash, atëherë, a e ndjeni se si ndjehet familja Dehari në shtëpi? T'lutna mos ja moj ndjeni dhembjen, unë kam dhemë për familjen, jo për jume, ju keni tendenca politike, ju dëni me dalë në media me kallëzu botës që qërë une për protestoj për Astritin. Për Astritin... Që kjo është, do me thonë, keqpërdorim. Që kjo është keqpërdorim. Do me thonë, tash kinë se po brengosësh për familjen Dehari. Familja Dehari po del vetë në konferencë për shtëp. Ajo vetë është e aftë me mbrojt vetën. Sigurisht. Se ju duhet me dalë atëherë? Jo, na jemi për Astrid Dehari. Jo, le dalin, po them se s'ka. Ti nëse dënë me mbrojt familjen Dehari, mundesh me nisë një iniciativë, thuj unë jem në mbrojtje të familjes Dehari, po ata po duket Nuk jam pjesë e protestës, përse nuk e konsideroj vetën që nëse dalë në protest, unë vetëm atëherë e konsideroj vetën se ndjej dhembje. Unë ndjej dhembje edhe kur nuk jam protest dhe ndjej dhembje shqiptarët edhe ata që janë fare në Kosovë. Mos ju lutem, mos luni me fatkeqësinë e familjes. Sipas jush, retorike cila po mundohet me politizu, me partiizu. Ne që nuk dalim protest, nuk ndjejnë dhembje për Astritin? A vetëm ju po ndjeni dhembje? Po jeni shumë pak nëse jeni vetëm ju. Bajrush, në që diskutojmë është që ti po mundohesh krejt si situatë me këthy kundër një subjekti politik. Përderi so situata është shumë e gjonë se qaqë. Shumë e gjonë se qaqë. Jo shumë shumë njerës, jo shumë shumë... Unë po them opinionin tim dhe ta thash dhe po ta përsëris. Opinioni im është ai që po e them edhe njëherë. Përgjegjës kryesor për fatin edhe fatkeqësinë e familjes edhe të Stek Deharit ja është shteti në përgjithësi. Ndërkaq përgjegjësia politike për përfitime politike është televizjes vetëvendosje. Për shkak se kjo parti politike po e keqpërdor fatkeqësinë ose tragjedinë e kësaj familje në emër të faktit se djali i tyre ka qenë aktivist vetëvendosjes. Një mesazh që erdhi në fakt një diçka konkrete në raport me temën që po e diskutojmë. Natyrisht mesazhet janë të mirësardhura, pyetje të drejtë për drejta për të shtuarit ose për të shtruar. Teza është se vetëm mbrojtja e Astrid Deharit, në fakt kur i është referuar qëndrimit
të avokatit ka kërkuar hetime ndërkombëtare për këtë rast. Po prandaj unë po them. Hetime të pavarur tani më kundërshtohen sipas këtij mesazhi. Pse po them lëvizja vendosje ka përgjegjësi në këtë aspekt. Çfarë po ndodh? Pse po ndodh ky? Sepse nëse familja e Dehari refuzon tash hetimin ndërkombëtar, do të jetë lëvizja vendosje po ashtu që do të refuzojë hetimin ndërkombëtar. Nuk e refuzon, po kërkon dorëheqje për të mirë. Edhe nëse po kërkon çat ndomjen që përmendëm më herët. Është e njëjta gjë përafërsisht që ndikimi politik i lëvizjes vendosje vërehet fare qartë edhe te familja. Pra, kërkohet një herë dorëheqja që unë prapë po them as edhe kryeministri nëse largohet, edhe ka qeveri koalicioni se bjen nuk zbardhet e vërteta ose nuk shërohet plaga dhe nuk ringjallet Astriti. Kjo është edhe më. Për kështu atëherë na pendonim krejt të drejtësinë se me këtë logjik drejtësia s'na vjen. Edhe me logjikën tuaj, nëse ju doni me largu këtë koalicion, u dashka viktima edhe të tjera, u dashka edhe disa të rinj të vriten. Kur s'ka nevojë me hyrë burg, sepse ai nuk kthehet i gjallë. Sipas jush duhet mirë. Drejtësinë pe pezullojmë. Po më duket që kjo është qëllimi i qeverisë aktuale, domethënë me pezulluar. Edhe qëllimi juaj është që të ka sa më shumë viktima, që vdesin sa më shumë të rinj në mënyrë misteriose dhe që të bie qeveria ose të bie koalicioni ose të japin dorëheqje ministrat. Dorëheqjet nuk e shërojnë plagën e familjes Dehari, kuptoni një gjë të tillë, o njerëz. Dhe dorëheqja qoftë edhe kryeministrit nuk mjafton sepse ai djalë më nuk është dhe kjo është fatkeqësia. Por kërkesat e juaja që mbi fatkeqësinë nuk mjafton dorëheqja, por duhet të ketë përgjegjësi penale. Po mirë, edhe burgu. Mirë, tash të gjithë po qojnë burg. Nëse vërtet kanë dorë në vrasjen e Astrid Deharit, jo dorëheqja, po duhet shkojnë burg. Por ju, a jeni të vetëdijshëm se me fatkeqësinë e Astrid Deharit po ndërtoni karrierë politike? Vetëvendosja kushtimishton dhe ju si pjesë e kësaj lëvizje, sepse po doni me fatkeqëzu fatin e një Rugova në paralelizëm. Sepse mendoj që është parafërsisht nuk është lëvizje vendosje, nuk e di, nuk besoj, por është pjesë e lëvizjes për vetëvendosjen, nëse nuk është lëvizjes vetëvendosje. Kështu s'pa secili veprim sot që ndodh i cili mundohet me pru drejtësinë këtë vend, është gjithçysh me vetëvendosjen, është gjithçysh politike edhe gjithçysh. Ja të lutem. Zoti Morina po i referohet aktit konkret në këtë rast. Nuk po flasim përgjithësisht. Edhe unë kam qenë në protestat. 1.7 milion qytetarë të Kosovës janë mbrapa Astrid Deharit. Tash çka? Api bën që krejt jemi politikisht tu e mbështet vetëvendosjen. Jo, sepse s'po dalin me juve në protesta, as me vetëvendosjen. Kuptoni një gjë, ndani, ju po mendoni se vetëm ju që dilni në protesta jeni ose vetëm ju po shqetësoni për fatin e Astritit dhe të familjes, jo, s'është vërtet. Jeni shumë pak nëse ju mendoni. Për fatkeqësinë dhe protesta nuk është masa me cilën e masim mbështetjen. Po protesta kërkon një përgjegjësi dhe përgjegjësia. Apo indignatën e popullit të Kosovës. Përgjegjësia për fatkeqësinë e Astritit kërkohet jo vetëm nga ju. Kuptojnë një gjë. Nga të gjithë shqiptarët që kanë ndjenja humane mbi gjitha dhe nga gjitha ta njerëz qytetarë të cilët ndjenë dhembje, sepse për një moment Astrid Dehari ka qenë djalë i çdo familje shqiptare. Ka qenë dhembje e çdo familje. Por ju dhe vetëvendosja që po përfitoni politikisht për me dalë në televizor, në konferenca për shtypa, në protesta, është keqpërdrim i fatkeqësisë së familjes. Citojnë asi sulme, domethënë në cilat ti po mundohesh prap me tërhek vëmendjen prej një krimi që ka ndodhur. Prej një krimi, domethënë një djalë ka hyrë në burg 68 ditë, është mbajt për shkak të një vepre që nuk e ka kryer, për cilën askush nuk o gjyku, edhe ka vdekur në burg, domethënë. Ti pe din rastin qysh ai bashkë me 5 aktivistat tjerë të vetëvendosjes kanë hyrë burg, domethënë janë akuzuar për sulm ndaj institucioneve të shtetit sepse i ka vyt subjekteve politike në qatë. Nuk du me fol, nuk du me fjallë. Këtu po paraqykohet fakt. Nuk du me fol për veprimet. Kjo është e lidhme. Jo. Nuk du me fol për veprimet e Astritit, sepse ai nuk është gjallë. Dhe ne nuk e dim këtë. Dhe ti nuk është mirë tash po flet tamam si lider politik i vetëvendosjes. Prej fillimit e kom njek që citat, e kom njek këtë rast, edhe i di ngjo personalisht shumicën për këtyre aktivistave, e kom ngjoft edhe Astritin, domethënë e kom taku disa herë. Unë e kom pas edhe edhe e di për vetis, gjdo dit kom pas një farë ndjenje të vrasjes, ndërgjegjes, pse unë nuk po bëj kur gjo e këta njerëz janë qëta shumë burg. Do më thonë,
ata njerëz kanë qenë në burg në mënyrë totalisht jo legjitime, skandaloze, edhe unë nisha përgjegjësi për veti pse s'po muj me bu ma shumë për me mujt që ata me u liru. Kur ndodhi vdekja, mund është me paramendu, më ndej, qëfar bare... Hajtë flasim pak për sistemin e drejtësisë. Kemi shumë një zhvillim sot, një zhvillim konkret që nëzirën si përfaqe, nivelin ose stadin ku është drejtësia në Kosovë, zoti Morina, zoti Rugova, kryeprokurori i shtetit, në pikë ditës, në pranit policisë, i futën hajnat në shtëpi, vjedhin çfarë dojnë, ikin pastaj. Çfarë po ndodh në këtë vend dhe si të kërkohet drejtësia në situacione? Drejtësia sot është në shërbim të subjekteve politike edhe të akterëve politikë që janë në krye të shtetit. Si ishte mundur kryeprokurori të futën hajnë? Nuk është kjo vjedhja parë, ka ndodhur vjedhje më njëherë në vitin, ka ndodhur vjedhje të dhomës së dëshmive, ka ndodhur vjedhje edhe shumë, domethënë kjo mund më tepër e marr si një zhdukje misterioze se jo vjedhje, sepse një kryeprokuror i cili nuk e di ku ka telefonin, nuk di pse i duhet shtetit. Një prokuror që i vidhe telefonin pikë ditës, unë nuk mendoj se është prokuror suqel. Para mendoj ne presim për ai që të hetoj rastet shumë të rënda të vrasjeve, të krimeve të pas luftës, ndërkaq nuk është në gjendje të hetoj ose nuk është në gjendje të mbroj telefonin e tij privat. Mendoj se kjo është vërtet gjendje qesharake, është e turpshme. Madje kishte lënë një dyshim sikur policia, sikur kishte ndonjëfarë ndërlidhje të paktën sipas di komunikimi në insider që e pash. Ky është qetësim, në portal. Ky është qetësim i përgjithshëm për shkak se paramendoni se çfarë sigurie nuk ka një kryeprokuror dhe në çfarë siguri kemi ne qytetarë të thjeshtë të Blikës Kosovës. Çfarë flet kjo? Kjo flet se vërtet shteti ynë është në një situatë shumë të pasigurt. Qytetarët Haxhiu një ditë më parë tha është shteti i kapur. Kjo parollë politike vetëvendosjes përsëri. Nuk e di kush e ka kap shtetin më shumë. Të gjithë partitë politike janë bashkëfajtore për kapjen e shtetit. Secila në formën e ndryshme, dikush po e kap shtetin institucionalisht, dikush po e kap shtetin politikisht. Dikush po e mbron shtetin me poste politike, dikush po e sulmon shtetin me forma të ndryshme. Pra të gjithë janë pjesë e kësaj skene, sepse nuk po shohim një dritë në këtë errësirë. Dhe kjo është e keqja. A janë gjithë ata që e kanë kapur shtetin? Këtë rast kur i referohemi po mendoj është një farë prap mënyrë për me relativizu situatën, domethënë njerëz që kanë pushtet, për çdo quhet pushtet. Domethënë ata kanë forcën për me bën ndryshime, për me caktuar njerëz nëpër institucione, për me caktuar njerëz nëpër agjenci, për me është pjesë e pushtetit. Jo. Ajo është në kuvend Kosovës, pushteti është ekzekutivi. Është Prishtinë, qyteti më të madh që ka, sa 70% të gjithë komunave me 4.000 banor. Mirë shumë, tash unë nuk po du mas pari me mbrojt vetëvendosin, se unë nuk jam... Po mos thuj se gjitha partitë politike janë pushtet, se cila në format ndryshme dhe se cila në institucionet ndryshme. Jo. Pushteti sot aktualisht është pushteti ekzekutiv i qendror, po. Qasaj pjetojnë pushteti i përgjithshëm. Tash ti ki komuna në cilat mundet me pasë dhe subjekte tjera. Po tash, a pëse sa mirje në relativizim të secilit diskutim? Po më për një ma, po të përgëzoj për këtë sukses. Po duhet me pasë parasysh... aftësit e mirë relativizim. Duhet me pasë parasysh krejt bashk që kur Kosova nuk e ka pasë një qësi loj depresionin. Diri so erdha këtu, kja është bashkëbisedu me një qytetar, edhe qësi loj depresioni, qësi loj njerëz janë pa shpresë. Domethënë tash drejtësi, nëse prokurorit, kryeprokurorit ja vjedhin telefonin në shtëpi, atëherë çka më bën atje? Po 10 sekondat e fundit, si ti dilet në krye kësaj situate me Astrid Dehari, me gjitha këto zhvillime? Si dilet, vetëm me protesta? Astrid Dehari është gjithçysh që ajo njeri i cili ka luftu kundër këtij pushteti. Ai është shembull i njerit që ka luftu edhe ka vdek në luftën e tij kundër këtij pushteti. Domethënë ai është simboli, po tash na duhet krejt mu bashku mbrapa këtij simboli për me largu pushtetin aktual, me pru ndryshime rrënjësore në këtë shtet, se vetë që ashtu mujmë për një ma me rregullu. Zoti Morina, për fund? Unë po e përgjigjesh atë që thash, asnjë dorëheqje nuk ngushëllon familjen dhe nuk e ringjall të ndjerin, ndërkaq hetimi ndërkombëtar duhet bëhet patjetër dhe duhet plotësohen të gjitha kërkeset e familjes Dehari, qoftë me dorëheqje, qoftë me hetim ndërkombëtar, sepse kjo vdekje ose kjo vrasje ose kjo vetvrasje nuk duhet edhe nuk guxon të mbetet misterioze, po duhet të zbardhet dhe gjithçka, çdo veprim tash të tjetër duhet bëhet në bashkëveprim me familjen Dehari.
Dhe Morina, zdi Rugova, faleminderit shumë që ishit me mua. Sot në Infomagazin, këtu ishin qëndrimet e shtuarve të mi në studio. Këtu nuk përfundon Infomagazina për arsye se ne bartemi në Maqedoni dhe flasim për zgjedhjet parlamentare të parakohshme. Atje ka nisur fushata, ne do e kemi një komunikim ndërmjet gazetarit Shkodran nga Iraku dhe analistit politik Xhelal Neziri për të folur më shumë për situatën dhe rreth gjendjes që cilët janë subjektet politike në veçanti në fokus edhe me subjektet politike shqiptare. Me këtë intervistë që do zhvillojë Shkodrani me zotin Neziri në Shkup, unë përmbyll edicionin e sotëm të Infomagazines duke ju ftuar qëndroni më tutje me programin e Klan Kosovës. Mirëmbëjtje. Pse ka shumë subjekte politike po marrin pjesë? As ka pasur një lloj uniteti, unifikimi brenda grupeve politike? Mendoj se bëhet fjalë për interese të ngushta personale dhe grupore që nuk kanë lejuar hapjen e partive të vjetra kushtimisht thënë BDI dhe PDSH ndaj prurjeve të reja politik. Dhe në momentin kur partitë politike mbyllen për këto prurje të reja, natyrisht se gjithë ato që pretendojnë që të jenë pjesëmarrës dhe aktorë në sferën politike, formojnë iniciativa tjera, pra, që ndodhin në Maqedoni. Është e drejtë e çdo njërit që të formojnë iniciativa, të garojnë në skenën politike, mirëpo ajo që është shqetësuese të shqiptarët e Maqedonisë është fakti se çdo herë kemi iniciativa të reja që mundin të vjetra dhe që partitë të vjetra shkojnë në histori dhe në vazhdimsi krijojnë të reja. Kishim rastin me PPD-n, Partinë për Prosperitet Demokratik, një parti e formuar paralelisht me lidhjen demokratike të Kosovës, mirëpo që tani më është gati inekzistente. Tendenca për të vazhduar çuarja në histori e partive të vjetra dhe krijimi i partive të reja vazhdon, gjë që mendoj se nuk është mirë për proceset demokratike. Neve na duhen parti stabile, demokratike, të hapura, që në momente të caktuara do të mundsojnë edhe rotacion pushtetit, rotacion paqësor të pushtetit. Pra. Çka duhet të presin apo çka presin shqiptarët e Maqedonisë nga këto zgjedhje? Shqiptarët e Maqedonisë janë të lodhur nga premtimet që u bëhen atyre jo nga viti 2002, pra me njerë pas konfliktit armatosur, por janë premtime që u bëhen që nga pavarësimi i Maqedonisë në vitin 1992. Pra kanë të bëjnë me barabarësinë e plotë shqiptarëve në Maqedoni, zyrtarizimin e gjuhës shqipe, kanë të bëjnë edhe me integrimin në Bashkimin Evropian dhe NATO. 3 premtime që në vazhdimsi çdo cikël zgjedhor u paraqiten shqiptarëve si ofertë. Unë kam përshtypjen se anashkalohen problemet praktike, pra ato kauzat e vogla të shqiptarëve, mirëpo që janë shumë të rëndësishme, siç është zgjidhja e problemit të papunësisë, zhvillimi ekonomik i komunave dhe rajoneve shqiptare, por edhe Maqedonisë në përgjithësi, ndalimi ose parandalimi i ikjes masive të shqiptarëve nga vendlindja e tyre, ka një sër çështjes të cilat janë probleme shumë praktike me të cilat ballafaqohen shqiptarë, mirë po që nuk zënë vend në ofertat e partive politike, ose zënë vend sa për sy e faqe. Do thani edhe në këtë fushatë zgjedhore prapë në plan programet e tyre janë të fundit këto? Unë nuk kam parë deri më tani se ka ndonjë projekt, ndonjë ofertë shumë konkrete, me projekte konkrete të afatizuara që japin zgjidhje këtyre problemeve ekonomike e sociale të shqiptarëve, që mendoj se janë problemi kryesor për momentin me të cilën ballafaqohet qytetarët shqiptarë e Maqedonisë. Ne kemi zbrazje të vendbanimeve shqiptare këtu. Numri i nxënësve shqiptarë bie në vazhdimsi dhe kemi një reduktim të klasave në shkolla fillore, shkollat mesme e kështu me radhë, gjë që paraqet një shqetësim vërtet serioz, shumë më serioz se sa ato kauzat mëdha, thojza ideologjike me për të cilat kushtimisht angazhohen partisë shqiptare. Po ajo që unë mendoj është se në mungesë të kapaciteteve për të ofruar dhe për të implementuar projekte të tilla, shqiptarët luajnë, partitë politike shqiptare vazhdojnë të luajnë me atë kartën e sigurt ideologjike, pa atë kartën e
nxitjes së sentimentit kombëtar etnik të shqiptarët dhe në mënyrë që me këtë nacionalizëm, pra me këtë etnocentrizëm, të arrijnë të mobilizojnë numër më të madh të votave. Mund të ketë ndryshim pas këtyre zgjedhjeve? Është rënd të prognozohet, sidomos në këto zgjedhje, pra në këto zgjedhje që dolën, që janë rezultati një krize, ku shumica e njerëzve kanë frikë dhe të flasin. Pjesa më e madhe e anketave nuk janë kredibile shkaku i frikës që ekziston në opinion dhe të qytetarët. Për mua janë zgjedhjet më të paparashikueshme që mund ndodhin. Mirë po, mbas gjitha matjeve që janë bërë, pra disa anketave që janë bërë, kemi një barazim të rejtingut dhe të përkrahjes të partitë politike maqedonase. Situatë e cila bën që faktori politik shqiptar pas zgjedhjeve të determinoj se kush do të ketë shumicën në parlament dhe rrjedhimisht kush do të formojë qeverinë e ardhshme. Mirë po, në anën tjetër kemi edhe një përçarje të faktorit politik shqiptar në 4 pjesë, gjë që lë hapësirë për kombinime të ndryshme. Pra, nëse VMRO do të ketë përsi dhe do të ketë një përsi shumë të ngushtë ndaj LSRM-s, do të ketë në dispozicion 4 parti politike, me cilat nëse u përputhen numrat të krijojë atë mazhorancë në parlament dhe të krijojë një qeveri. Gjitha kombinacionet, gjitha kombinimet pra janë në lojë dhe partitë politike shqiptare kanë lënë hapur dyert për koalicionojnë me VMRO DPMN e Nikola Gruevskit, po ashtu edhe me LSRM-n e Zoran Zaevit.